Prej fillimit të viteve 90, lënd të rrezikshme dhe kimikate, të cilat më parë përdoreshin nga ish uzina azotike në Fier, mbeten brenda kësaj makazine, e cila është e pasigurt, me xhama të thyer e me dyer të shqyra. Këto pesticide vijojnë të përbëjnë një rrezikshmëri të madhe, si për mjedisin, ashtu edhe për banorët e kësaj zone. Shumë e rrezikshme. Është shumë e rrezikshme. Po ato janë të mbyllura dhe sot. Ato duhet të hiqen, po s'po hiqen. Po bëjnë kaq kohë s'po hiqen. Hynë qytetarë për hekra, për gjera, gërmojnë. Mendoni që duhet largohen? Po patjetër duhet largohen. Sa është rrezikshme, njerëzit u hynë, dalin, bëjnë, detyrimisht do të hiqen, sa është brenda qytetit. Sa është ajo afër është. Brënda mjediseve të ish uzinës azotike në Fier, ndodhet edhe landfildi i arsenikut. Plot 1500 ton arsenik janë groposur në këtë zonë vitin 2008. Kjo hapsirë vijon të mbetet e blokuar dhe e ruajtur për të mos lejuar hyrjen e qytetarve brenda saj.